Palestra e klubit të mundjes në Kukës kishte mysafirët më të veçantë që prej krijimit të saj. Janë vajzat e talentuara të mundjes, pjesë e klubit Kolosi të Prizrenit, të cilat me trofet dhe medaljet e shumta i kanë dhënë emër Kosovës dhe Shqipërisë në turnet ndërkombëtar. Erdhën bashkë me Erglenën dhe Ernest Domin, motor e vëlla nga Kuksi, të cilët po shkëlqejnë në këtë sport. Ndihem shumë mirë, kemi ardhë këtu së bashku me Erken dhe përmemajt një stërvitje. Kuksit i mungojnë famnat, ama Erki është përfaqësuese momentalisht edhe na vjen shumë mirë që mujtë me ardhën Kuks me majt një stërvitje. Pse ju me tregu që edhe vajzat mundën. Ke një mesazh për vajzat Kuksit? Që mund t'ja dalin, thjesht duhet me pas besim në vete dhe me japë maksimumin nga vetja për çdo gjë. Ndoshta jo vetëm në mundje, por ka vajzat që kanë edhe sportet të tjera luftarake, që mund t'jen shumë zonjat edhe pse mos me tregu vetën. Vajzat e Kolosit menduan të zhvillojnë një seans tërvitore, që shërbehu për të përcjellë mesazhin për të gjitha vajzat kuksiane, që kanë dëshirë të bëjnë pjesë e një sporti të tillë luftarak. Unë t'i them gjitha vajzave që të mirën në sport, sepse sporti është një gjë që të ndihmon si për në shëndet, por si për një karrierë të mirë ta ketë. I them gjitha vajzave, si të Kuksit, po si gjitha Kosovës, i them që të mirën me çfarëdo lloj sporti, ta kenë një sport sepse nuk janë vetëm meshkujt për sport, po mund ta bëjnë dhe vajzat. Dorentina po përgatitet për kampionatin ballkanik të mundjes dhe beson se do të dalë me rezultate pozitive, ndërsa ka objektiv garat olimpike. Jam të përgatit, kam një garë tani me 24 mars, do të thëj për Estoni, është një garë ndërkombëtare, do të marrin pjesë 6 shtete, besoj që kam sukses. Çdo të thjesht kampion i Kosovës në mundje në një sport për femër. Që në fakt nuk është i femër, por... Për mua është një krenari e madhe, sepse mua më pëlqen dhe bëj me zemër, dhe pse është një sport luftarak, sepse quhet pelivana, quhet sport i meshkujve. Për mua si sport më pëlqen shumë dhe ndihem shumë mirë që jam kampion e Kosovës dhe të vazhdoj të bëjmë kampion e ballkanike dhe ta vrit të bëjmë një kampion e olimpike. Sadik Ferati, drejtues e trajneri klubit të mundjes bashkë me Ali Cenën, trajnerin e mundjes në Kukës, e vlerësojnë si shumë të rëndësishëm bashkëpunimin mes dy klubeve. Ne sot kemi vendosë vim me ekipin e femrave, si shpeshin edhe ju vetë, kemi grup moshat të ndryshme, duke fillu prej kategorive të vogla deri te juniorët. Qëllimi kësaj është bashkëpunimi mes klubeve, sidomos me klubin e mundjes Kuksit, cilin e kemi vazhdu këtë tradit qysh prej fillimit kur kemi fillu me klubin e mundjes tonë, dhe presim rezultate të ardhmen. Kemi rezultate të mira, kemi një vajzë cila është duke u përgatitur për kampionatin ballkanik që do të mbahet në tetor të këtij viti, është Dorontina Nezaj, është premtuese për klubin tonë, po edhe vajza të tjera. Kemi edhe Erlina Domi që është vendase juaj këtu. Pritet që ndoshta jemi duke biseduar që ajo këtë vit ta përfaqësoj shtetin shqiptar, për shkak se dokumentacioni nuk është i kompletuar më atje. Ne kena një bashkëpunim vazhdimshëm me profesor Sadikun, parë edhe me Qumnat, kena shku edhe vizitë të ekipi i Prizrenit, kena një bashkëpunim, po për fatë keshë Kuksi nuk ka një ekip femrash, në të ardhmen, duke ardhe dhe Prizreni, shpresim të atëj këtë tabu, a bashkë në bashkë, edhe Kuksi të kesë një ekip femrave. Edhe në Kukës ka vajza që kanë shprehur interesin për të bërë pjesë e sportit të mundjes, por Aliu thot se duhet më tepër mbështetje nga prindërit. Vajzat mund kënë dëshirë, po duhet jetë edhe prindi që ta simulojë, kuse Elina ka për fatë mirë edhe prindi që simulon edhe prandaj ka rritë, nuk është se nuk e kanë interes gocat. Po së fatë e bashkëpunim me prindin nuk po. Pra ju gjithë shqipojëcet me infrastrukturën? Infrastrukturën shumë ma vashë kena hejtë, na duhet edhe sa gjona për të riparu që tjetë një stëvitje me regua dhe me baza, sigur të ako një paliste, shpresim, përmisohën edhe kushtet. Klubi Kolosi i Prizrenit
është ndër më të mirët në rajon dhe me më shumë tituj e trofe në garat ndërkombëtare.